Haita Kaleova și Kalea Brida. Ishte një nga studentët më të daluara në vitet e 90-ta. Elife Podvorica nga Prishtina, kështu do të bëj hajl në sy për qarqet serbe të asaj kohe, të cilët edhe detyruan të largohet nga Kosova. Santa Lucia, Santa Lucia. Me muzikë, si fëmi jam daluar që e kam zërin që mund të këndoj dhe kam atë aftësinë të prezentohem edhe para audiencës. Unë për ndryshe kam lindur në fshat dhe aty ka ekzistuar një shoqëri kulturo-artistike cila ka përmbledhur shumë këngëtare, shumë të zonjat me zëra shumë të bukur, për shembull në qysh si fëmi në Domosh, domethënë në katundin tim, i kam dëgjuar këngët që më vonë pastaj kanë dalë nga këto yjet e estradës që tash i këndojnë. Dhe disi ka qenë një ambient dhe një atmosferë jashtëmase artistike për fëmirin time. Në kuadër të shoqërisë kemi pas edhe instrumentaliste, përveç këngëtarëve, pastaj ka ekzistuar edhe ajo pjesa e dramës, ku kemi luajtur edhe drame. Kështu do me thënë ka qenë i gjithë fshati shumë i organizuar mirë. Nga aty pastaj jam si talente, jam specifikuar që të shkoj edhe në për festivalet e mundshme që kanë ekzistuar atëherë në Kosovë. Ka qenë Kosovarja këndon e cila e para e ka qitë në pahat talentin e zërit tim, me që rast pa ta fituar vendin e parë, vështërsi të natyrave më të ndryshme, jo nga mbështetja familjare, sepse thash i tërë katundi ka qenë, i tërë fshati, kemi qenë në një farë lloj aktiviteti artistike, kanë qenë ato gjeneratat e para që kanë dalë në studime, jo për shembull fakultetin juridik që në atë ku ka qenë shumë jo i zakonshëm, pastaj ata janë bërë krejt kuadro shumë produktive në Kosovë dhe për vendin e tyre. Mirë po, gjeneratës si me barjera kryesore ka qenë pjesa politike. Në atë ko patë filluar ajo kërkesa e popullit Kosovës për Kosovën në Republikë, dhe unë qysh si fëmije kam parë vetën para tankeve, para asaj dhunës sërbe për shambull, për ndjekje në për shkolla, kam qenë zënësja ma mirë për shambull, pavarësisht aktivitetit kënej artistik, thjesht kam qenë një loj, një nëzënëse për ndjekur, pse unë jam vretur që me bashkë moshatarët e mi dhe me gjithë rinine e kohës, kemi pas ato, jo pjesa demonstratave, jo ato kërkesa tona për pavarësinë e Kosovës dhe shtetin Kosovë. Por talentin dhe ëndrën që kishte për muzikën, vendosi ta vazhdoi në përshkolla e skena evropiane. Disi nga aty ka filluar ajo pjesa ku e formimit si profile, si këngëtare, kështu. Mirë po, me qënë e kisha studiuar solokëndimin, atëherë ai qëllimi im dhe interesimi im normalisht ka qenë ka muzika klasike më shumë. Këtë që pastaj e kam zhvilluar shumë në vend, jashtë Kosovës, në vendin ku jetova 10 vite. Aty kam kënduar edhe në ansamblin ku ishën solokëngëtarët gjithë dhe pastaj edhe si pedagoge pjesën tjetër. Mirë po, kjo pjesa e muzikës mendoj që gjithë janë gjindur shumë mirë jashtë vendit, në për skena operistike, në për institucione arsimore, dhe mira e krejt kësaj ka qenë një investim jashtëzakonisht i madhë për botën e muzikës, aty ku duhejnë të zhvilloheshim më tutje, aty ku bë ajo pengesa në rrugtimin ton artistik. E mira e krejt kësaj pastaj është
Po thuaj që të gjithë jemi kthyer në Kosovë, qysh në ditët e para të pas luftës, dhe thjesht jemi munduar me atë entuziasmin, me atë bagazhin të cilin e morëm jashtë, që ta shprehim dhe ta bim në shprehje me rinin ton, me nxënësit dhe studentët tanë. Natyrisht, kushtet në Kosovë nuk krahasohen, sidomos pas luftës, nuk krahasohen me kushtet dhe ambientin e punës ku unë kam punuar, por thjesht fati në shikimi zëra shumë të bukur, ka entuziasm, e kam cikur edhe në për edhe më parë që ne kemi një rini shumë inteligente, shumë kreative, që donë të punoj, donë të arrijë diçka, dhe kjo e bën vetën dhe i harron gjitha këto pengesa tjera. Shkollimi ishte edhe amaneti që i kishte lënë gjyshi i saj. Për krajën e familjes e kam gëzuar qysh si fmi, bile me që po ma jep një rastin pa tjetër që do t'a theksoja një amanet të gjyshi tim, të cilin nuk e kam takuar në jetë, mirë po i cili e ka porositur babajnë tim që nëse lindë mbesa, të lutëm mi shkolla. Dhe unë jam falenderu se përjetësisht për ata manetin e ti, sepse thjeshtë generata ime nuk është i kanë qenë që gjitha kanë vazhduar shkullimin e nuk e kanë pas, jo vetëm mbështetjen, po kanë qenë edhe rrethonat e tila. Dhe babaj me mbajti atë amanetin e gjyshit dhe natyrisht jam shumë falenderuese sepse kjo gjë ka ndodhur para 70 vjetë e kështu. Nuk ka qenë e zakonshme që një gjysh i asaj kohe të lejë një amanet të tillë. Mesazhi im natyrisht niset nga ajo pjesa si pedagoge, që të studioj me përkushtim, gjë që nuk mungon, asnjëherë se kam hasur në këtë periudhën time që kam munguar të nxënësit apo studentët e përzgjedhur, ti promovojnë vlerat e tyre këmptare, sepse kemi shumë motive të bukura, kemi muzikë të cilën ne pëlqejnë gjithë të tjerët. Ka filluar për shembull me të madhe edhe në për botë që muzika shqiptare të promovohet edhe nga vetë institucionet përkatëse, pastaj edhe ai bashkëpunimi i emrave nga më të njohurit në Evropë që të vinë të bashkëpunojnë ta interpretojnë ose ta ekzekutojnë edhe muzikën artistike shqiptare, kështu që rinia ka çka të promovoj, nuk do me thonë që kemi arritur shumë dhe e kemi kryer gjithën, sepse ka shumë punë për të bërë, duhet hulumtime, duhet libra të tillë, duhet CD-a, duhet incizime, mirë po besoj që tash kemi ardhur pas këtyre 23 viteve, kemi ardhur në një moment kur kemi kuadro mjaftueshëm, kemi zëra të bukur mjaftueshëm që mund të ta promovojmë tutje. Zonja Elife, që nga pas lufta, është profesoresh e solokëndimit në shkollën Prenk Jakova në Prishtinë, ndërsa ka botuar edhe librin e saj të parë.